Kërë shëndetje me unë jam Danieli dhe mjësivin në kanalin tim o Gjerman. Sot të të vazhdojmë me sënjë në videove ku ne të të mësajmë vetëm fjallor. Në këtë video të të mësajmë emrat e disa mobiljeve të shtëpis në Gjermanisht. Mobiljes në Gjermanisht e themi das mëbër dhe në shumës di mëbër. Në të të njohem njëjet dhe shumësin e tyre. Për pas të të thëmë, ju edhini, abononi kanalin, klikoni zilin dhe shion këtë video. Dhe dhe të dajmë me mësimin e sotë Of Kids Vokabën Tajl 8 Das Möbel Dhe në shumës Di Möbel Ta një të të shikom emrat e disa mobiljeve Ju lutem dhe gjojnë një fjallët me vëmëndje dhe për sërit një ato pas meje. Divanit në gjemanisht i themi Das Sofa Dhe në shumës Di Sofas Edhe njëher Das Sofa Di Sofas Koltuku në gjemanisht është Der Zessl Dhe në shumës Di Zessl Vetëm nyja të rëshon këtu Sepse në numin shumës përdojmë gjithmon Nyjen Di Edhe njëher Der Zessl und die Sessel. Karigës në gjemanisht i themi der Stuhl. Uja këto shqiptojt e gjatë, sepse kemi një hë pasaj. Dhe në shumës die Stuhle. Në shumës zanoria u me dy pika lartë. Në gjemanisht qëhet umlaut. Der Stuhl, die Stuhle. Krawatte in ist das Bett. Erdene Schummes, die Betten. Noch einmal, das Bett, die Betten. Tavolines, ihr Fämi, der Tisch. Und im Plural, die Tische. Erdene der Tisch, die Tische. Tavolina e der Schreibtisch und im Plural die Schreibtische. Der Schreibtisch, die Schreibtische, die Tischlampe. Denn es die Tischlampen. Nicht si në këtë rast pashkojnë dy emra, dea tësh është tavolina dhe di lampe është lampa. Të dy e pashkë bëjnë di tësh lampe dhe në shumës di tësh lampen. Fjala që qëndron në fund përcakton jo vetëm nëjen, për gjithashtu kuptimin e fjales. Në këtë rast, lampe di stelampe dhe në shumës di stelampen edhe një her di stelampe di stelampen të lapit në gjemanisht i themi dhe a në shumës di shrenke edhe këtu shohem që zanoria, me një umlaut në shumës dhe a shrank Di shrenke. Të lapi të robave është DER KLAJDA SHRANK. Undë në plural DI KLAJDA SHRENKE. Edhe kjo është një fjal e bashkan qitur. DI KLAJDA plus DER SHRANK roba plus të lap se bashku bëjn DER KLAJDA SHRANK. Dhe në shumës di klajda Një fjallë tjetër për kultuk në gjamanisht është di kauqë. Në shumës, di kauqës. Kjo fjallë vën nga anglishtja, për ndaj shqiptot në këtë mënyrë. Di kauqë, couch, di kauqës. Tapetit në gjamanisht i themi, dea tepish. Dhe në shumës, di tepishë. noch einmal der teppich die teppiche rafftet der das regal und im plural die regale das regal die regale das bücherregal die bücherregale Edhe këtu pashkojmë fjallën di pyqa në shqip librat me regal, se bashko marin fjallën tas pyqa regal. Dhe në shumës di pyqa regale. Komodines i themin e gjemanisht ka të një loj. Di komode. Dhe në shumës di komoden. Di komode Die Kommoden. Der Nachttisch. Die Nachttische. Erdeke äh, tu Die Nacht. Nata. Möfialen. Der Tisch. Tavolina. Nachttisch ist mobilia Der Nachttisch. Die Nachttische. Die Vase und im Plural die Vasen noch einmal die Vase dann Schummes die Vasen passus ich der Spiegel und im Plural die Spiegel der Spiegel die Spiegel stolid ich der Hocker dann schummes die Hocker. Noch einmal. Der Hocker, die Hocker. Gitterstuhl, du die die Sitzbank. Und im Plural, die Sitzbänke. Erden hier, die Sitzbank. Die Sitzbänke. perdes die Femme, der Vorhang. dhe në shumës di fa Edhe këtu aja pët umlaut e. A fohang, dhe a fa hang, di fa Dhe mobilja fundit për sot, di ua. Di u ren. Edhe njëher, di ua, di u ren. Tani, leti përdojmë këto fjalë. Was hast du in deinem Zimmer? Was hast du in deinem Zimmer? Ich habe ein Bett, eine Couch, zwei Stühle, einen Schreibtisch, eine Uhr und einen Schrank. Und du? Noch einmal. Ich habe ein Bett, eine Couch, zwei Stühle, einen Schreibtisch, eine Uhr und einen Schrank. Und du? Më shkruani në komente çfarë mobiljesh keni ju në shtëpi. Mos harroni këtu që nyjet ein ose eine, do të thonë nyjet e papërcaktuara janë në rastin kallëzore, në akuzativ. Për të përsëritur përdorimin, shikoni videon numër 24. Bravo. Vielen Dank! Schön, dass ihr euch ein paar gute Videos gebracht habt. Wenn ihr liked, dann seid ihr auch mit mir. Und dann, ihr seid auch bei uns im Subscribe-Kanal-Team. Schönen Tag. Tschüss und bis bald!